Mirama. Mirama, gjithve mirë se erdhët në emisionin Natën. Unë jam Fatmir Spahiu dhe jam nikoqiri juaj për këtë sezon. Këto me siguri e keni ditë, po për gjithë ata që jenë kyç kove të fundit. Është një qetësi e jashtëzakonshme këtë ditë në aspektin politik. Zoti are boft se shumë qetë edhe shumë mirë. E vërteta është që ka një kunjë të vogël, po jalshoj njëni tjetrit, po përballushëm. Pedurojmë që ka që bënë. Niva që ka mundësi opozita me hek komplet dorë prej gazit lotësjelës në kuvend. Qysh kanë me shku senet, pritet të ashojmë nesër në seancën e regullt të kuvendit Republikës Kosovës, i cili gjindët përbal një parkingit madhën që andër Prishtinës. Shkoj me pak marketing. Këngtarën apo mistafiren e par që kemi përson të natyrisht që shumica pre shqiptarve kishim pas qef me pas mistafire apo këngtare në dasëm. Është e jashtëzakonshme dhe fështirë gjindët e lirë gjatë sezonit të verës. Kam kënaqësinë Teuta Selimi. Teut, çbëre? Çe vroke ti? Çuçi, çapo bën? Çe. Ai mirë. Mirë. Me shnet mirë? Mirë. Ku ke vesh veç një ergon, po të mungon krave. Valla, që ato alasht e shpia, se dheri sa irda këtu me qëta kesh. Ki farë temperaturë në isan? Jo nuk e di, po... So në Iran qka... shumë i keq? Jo, shëqyre, kom kalu kështu, që atë fazën e keqe të gripit që ke. Okej. Okay. Po veç kështu pata i e, the nuk e di pse. Unë e më hala di qështë gjyksin e kom si me shku një qynk. Po. Për një me... që... zdia po njët, ta manë si pampur. Me shëndetje mirë? Po. Po mirë, a, që shionë punët, apo bënë, hala, që ka pëdonë, a ka ndru sanët, a në kufizu levizje ta? Paj, jo, ka njerë muj me bëtë diqka që ka du, po jo gjithmonë, tendencat jo në gjithmonë me bëtë që ka du vetë, po jo gjithmonë vezë. Për këngëtar edhe për futbolera, shpesh me ndohet që ata nuk duen me pas një fakultet krymë, dhe që është kangën, zonin të ajep zoti, talentin për futbol të ajep zoti, bile-bile ndoshta nuk duesh me qenë edhe i meqëm të ke fundit, adin, duesh me ditë, po ti e ki një fakultet krymës nga bofësha, është qështë ta? Po, kam studiu gjuna angleze, po do të thëtë, në atë kohë, kërën kam shku në shkollë, jenë kanë botë kuptime tjera. Unë jenë kanë asë i thmije i ndëgju shumë, i kam ndëgju prind e mija dhe ideja prind dhe të mi, si kërë edhe shumicës të kombi tonë shqiptarë të lashtë, u kanë me u ba... Shumë të lashtë. Shumë të lashtë. U kanë me u ba fëmija jëtë ose mjek, ose avokat. Kështu që mendoj isha çka më bë diçka që edhe mua pëlqen, më mujt me gjetni far midis të tombe. Avokat në shtirë në atë kohë sigurisht se koha e jam e gëzuar shumë që si jam avokate se shoqë zoti së mbjen me mbrojt në shtatën e kriminal edhe diçka që s'kisha pas shef. Mu pagu për diçka që nuk isha besuar që ato. Nuk besoj që ka kriminal shumë të nas, po mënoj. Jo, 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 absolutisht. Po, madje mund të gjinet në një aty tuk tak tuk po. Skonej. Tak tuk sa për ilaç. Ku je aktualisht me qendrim? Ka po ndodhesh? Je koni kon Kosov, tash je? Tash jam kthyr në Zvicër, prap do të thoni ka një vjet që jam kthy. Arsyeja kryesore ka qenë fëmijët, do të thon, shkaku i tyre jam kthy se i kanë ftuar me shku në parashkollor. Kindergarten. Kindergarten, po. Edhe atje do mund po shkojnë kindergarten. Çka më thon? Që shkëti kjo periudha, po mënoj ti Kenya 70 vjet në Kosovë. Po. Natyrisht që Kosova është vend dyt. Po. Për krejt shqiptarë që janë në Zvicër edhe jashtë na thonë që janë përkohësisht atje. Po. Po fatkeqësisht shumica prej tyre mendojnë që janë përkohësisht ajo shkon jeta atje. Unë nuk e mendoj ashtu për veten, nuk i bëj lajka vetit me mendu që janë përkohësisht. Pse di nuk e marr atë punë kështu me bash shumë të madhe. Gjithmonë mendoj për një vjet më shumë ti nuk e zgjati me mendu ku ka më kon mas 2 vjetëve, mas 3 vjetëve për arsye se është diçka që thjesht nuk funksionon. Qysh mendon ti? Unë domun prej Kosovës kom shku, Kosova është vendi im, vendi ku kam lind, ku e kom gjet veten, kuptohet. Me kënaqësi jam kthy, që ato vite që kom pas mundësi me najti kom shfrytzuar maksimum. U ka një kohë për mua kvalitative, një kohë e mirë. Që nuk e kisha ndru me kur gjë heq, po edhe që më këthy atje, do me thonë, nuk ndina keq,
për arsye se momentalisht, ndoshta kisha më thonë, kushtet për arsim janë atje matë mira dhe sigurisht perspektiva është pak ma e mirë. Po, natyrisht, dhe puna që shijet, thojnë, kalauz nuk dëna, dhe më kështu që atje edhe atje nuk është ndalume me knusa, e di une. Jo. Mun është edhe prej atje jetë me dhonë kontributin tënë. Unë e di që shumica urimeve dhe përshëndetjeve kur bon, po mëna jenë bon të kalume, na i kem boj, kem parodizu në fond të emisionit tonë, thotë për shambull, Daja, Filani, me qëndrim të përkëshëm në grytën bahen të shtytin lullës. Po, këna ka një grytë me qëndrim të përkëshëm. Po, kështu që qëndrimi përkëshëm një jetë komplet. Qka është muzika jote? Po, menoj, qka bënd ti? Qka bëjën? Zhanëri? Që kjo është pytja që jakom shtru vetit mas shumë ti për shumë vite. Jo mundu me gjithë vetën kështu me një stil caktum, me thonë për çka jo mon, me cilën frymë jëmë rritë, në çka besoj, që shdu me përfaqësu vetën ose me prezentu vetën për para një publiku. Edhe një kod gjatë që atë shumë e kom mundu vetën edhe e kom lodhë, sa që në fond kom thonë, a di qka, sartu më pëlqen një kongë, nëse më pëlqen edhe më duke të mua arsyshme, kom e këndu, pse jo. Nëse edhe publiku t'i pëlqen, a e dijetë kongë të mira i kënojnë në banjo. Po, bashkë. Nëse, do me thonë, besoj në kongë të mija që i bëj, jo në kongë të mira, do me thonë një kongë një projekt që nuk besoj për veti, nuk e kësha ofru asë kërkuj. Po, menoj, na, edhe shtonë, sigurisht kena me dëgju, po, varianti është kështu, tash, përqeshët një loj muzike, adin, flitet për të lavande me kë nuk bëne ku e dijune, ti i meri shë klikimet, një kangë, të nëzomë kërkor që natën e mbulën, që është një kangë, ka 12 klikime. Është me dhe të kangë shumë e mirë. Po, ama i ka 12 klikime, adin. Edhe e merë të nëzomë kangën të ndë e të fundit, kush do në letë festën unë për veti smuj, ka me miliona, e prek milionin, ose qindra mira, ose ku e di une, natyresht ju të bleme, adin, se më kone dhe kur që e kishë blek nej. Kështu që gjithmonë është pytja, adin, cila Kombia, Gabona, ku është variantë? Unë e kisha thonë që muzikalisht dhe përgjithsi kështu në kulturë nuk do të shumë me paragjyku asë një person vetë vetën, për arsye se ashtu kështu ja kemi mbyllë vetës shumë dyrë. Kështu që kisha thonë du të me konë pak ma të hapun, ndaj muzikës edhe ndaj gjithë shkafi tjetër, dhe me thonë. Nuk më do këtë mirë, dhe me thonë, me zgjedh një zhanër të muzikës edhe me qëndru qaqë shumë besnik ati, se gjithë kush edhe, jo vetëm të nanë Kosovë, edhe në Amerikë ndodhë që një këngëtar që kënon country bënd duet me Rihanën, ose nuk ka këtu kur gjithë keqe. E ti njënën prej pytjeve, me që përmende Rihanën, njëna prej pytjeve, prej qytetarve të shumë që nga shkryin të në kohën, është, që po thotë njëni, Bufi, shumë shpesh po thu që të fjallën po menoj, rallaj e pak, ha ha ha, po i po menoj tash. Njoni prej ndjekzve, në ka pyt, kish pas mundësi edhe a ka gjasa ndë njerë me pa të utë në duet me Rihanën? Nuk besoj. Pse jo? Nuk besoj. Për shkak se nuk e di, mas pari nuk më premton as koha, do me thonë, kanë kalu vitet ndërku. Rihana është majri se unë sigurisht, edhe unë në ndërkoj këm kalu ato, ku unë temë sigurisht me pas kohë, në shtatë i kisha konë 20 vjetë, ja kisha mësy dhe Amerikës, për qëtash me qëto vitet dhe më dhe në ndërkoj, jo më akomodu edhe më ka marrë kështu jetë a për para vetit, sa që asë që e lodhe vetën me pas që asë iluzioni. Kalzom qëto, cila prej kangëve tua i afrohet ma shumë realitetit cilin të jeton? Se ki shumë kangë, për shambull, me vujtje, me... Qa po dojnë? Aden, po dojnë, qa jo, a nanën tjetër burin e ki dy djemë si drita, po kjerët mira vëzit, nuk duke është bashkë qivun. Edhe une plus një pak personalisht në karadi sa mërami, ti ki një sens tjarë zakonë shumë për humore, kalzone edhe barculetat mira. Po menoj! Për humore asë që me tu afru ty, e kështë që... E di, po menoj... Dhe që, do me thonë kështu po, jam prej natyres, jam një tip pozitiv, i du sanet e mira, nëse ka mundësi me i pas, pëse jo, po jo, do mësë dëshmëresh, do me thonë të bojnë edhe njëri të lumëtu, nuk jam asone, do më njëri pa vujtje, ose pa qastet, pa kanë të shme njëtën tem. Po njerëz jemi. Po jam njëri që mundar me paketu, kështu të mënyrën matë mirë, dhe me nëzirë gjithmonë, matë mirë në qasoj të keqës që veç që jem të e kalu. Dëmë thonë, kuptohet, vujtja
tregon që je në fund fundit njëri, po jo me qudërin patetizëm. Po. Do me thonë, nuk kam qef ashtu me egzageru vujtjen. Muzika në fund fundit është për që ato, me i prek njerëzit emocionalisht, me i dysponu edhe ndoshta pak me lujt me emocionet cilasht, e tine. Cilat janë këngëtarët që i afrohen pak a shumë, s'po thëmë konkurente, se unë e di që i ki shumicën edhe shoqje, po ato cilat e bojnë muzikën për afërsisht si të andën, adin që knojnë edhe popullore, po edhe talavanën se kërkohet. Beso që kejtë e strada, që me thonë, nuk je kur në konkurencë me një person. Je në konkurencë me një projekt, me një kongë që për shembull dëgjohet. Është në trend, filon konga dhe gjithë në dëgjojnë. Edhe kuptohet që i krejtë munojnë me pas një qasi kongët mirë. Pa, kine i moment që thu për shembull, këshere, që kjo e bone, që to bashkësiona, po kuptonë, ose që kjo ku ka të më përcjellë sakt, ose ne i sen diçka në këtë kajde? Jo, asë njëherë, për arsye se edhe une vetë, kur kom fillu me karierën tem, kuptohet se o dashtë me marë hapat e dikuj. Edhe me paramenu që sigurisht dikush për parami e ka thonë, u, që shpekni ka këtë kongën si koronës e... A ki pas një model, një individ? Po, kam pas, sigurisht. Kush, për shambull, a më një me më janë? Për muzikës populore, tash, po flasim, do me thonë, kush ka qenë atërë, se bate, Bërla Joli, Smet Bugujevci, plët e plët tjerë, që edhe lapa që e dinë, më njësë si Misafire në Mitrovic, e dinë që ke bu muzika tje dhe jo më kanë. Do me muzikën e mirë, gjithmonë e kom dëgju me vëmendje, më ka pëlqy, edhe gjithmonë jo mënu me marë diqka të mirë prej saj. Kështu, unë e di që e mbo shumë kangë, pëkryme, qëta pëkryme talava, e mbo shumë kangë, ta ku pedi une, filani, adin, këpucat e arta, jënë dorima shumë që ditëshme, jënë shumë fani. A kishë pas farë varianti live me bona, për shembul, një 30 sekundsh, talava, pa u që prej vend, jo talava, po menaj që asi me... Me improvizu diqka. Po, me improvizu diqka, po me shti pak në loj, për shembul, bugjetin për RTK-n, kuvendin e Kosovës, rritjen e bugjetit për televizionin, se edhe njënë do të lashe ligjore, jo 0.7%, jo 0.9%. 30 sekundë që nuk e përthekon. Jo, e kështu me përthekon një litë 600 faqe, mëse ki me rak, adim, po thomë, kështu diçka me ngacmu me thonë, ka dalbe se këta po dikan, hajtë ja urritin bugjetin, adim. A mi ja urrit bugjetin, hajtë ashtu. Po, diçka për bugjet. Diçka për bugjetin e Kosovës, a? Po, për bugjetin e televizionit, që i Kosovës është lojshë bugjeti, është lojshë bugjeti, është lojshë. E që ato pare të hajde, o që janë të i quë, apo më kalzënë o ki hajde, o kush është të i hargjuë. Mirë, sak. Ue, ue. Mas leti me ue, ue, definitivisht. Te muzika të lava, dëmonë, nuk është ashtë problem tekste që do me thonë, apo këto një zakonisht tekste banale, është edhe, qësh me thonë? Stand-up, muzika. Jo, fix, jo, definitivisht është një farë mjeshtrije. Që botë që aty për që aty me ingus njerëzit që veç i nje, o kupton, nuk rasohet, dhe më thonë, kur kënon, dhe më thonë talava, nuk je asë njerë në diskotekë, ose me një koncert, ose dikun. Je me një vend ku zakonisht i nje njerëzit, ose e kini shok, ose diçka, dhe dënë me ingus pak me bo umor, me ndrejq pak me bo ambientin. Oshtë një kolegi joti, njerë kemi qenë në që më duket ja u din edhe sa pare tima i ka në gjep. Pedi, më së më kalzo. Po, mirë, është i jarë zakon shumë, veç mu unë e më befasu me ato edhe i kumë paston, halal qoft, adin, e di ke fix kushotuardh, kure ka ble kerin, në cilin bankomati merë paret, adin, i di ke përmen shsenet edhe unë e thërë, e kjo qenë ka jarë zakon shumë, apo kuptën, se duhet një farë, dush me që një farë, enciklopedie e vogël. Dikur të bjena i parkin sana, diqka nëse edhe në... Garam bjena i moment... Në cilin bankomat i merë parë. Rrgjë dhe të pak e sapi. Mirë, po du, i kom një 7 pytje për i kangve tua. Gazetarë tonë zelëshëm dhe cilët janë punëtor të mdhejtë, si punëtor të trepqës këtu njëherë, deri në momentin e grevës është fjalla. Do me thonë, nga kanga me qëtë mi, a është rathare shoqja nëse nuk të tregon që për e të rathën i dashuri? I dashuri, do me thonë, këtë rast i dashuri jam, shoqja jam në këmë të regonë. Na i kemi marë këto light motive nga kanë këtua. Po. E kemi pas Safri Muqicini, na të kemi pytë, e kemi testu në thojza, kanë këtë, apo i kënona i veç përmençë, a e dim për shambull që qëri lazi e ka bo filan
Po. Filam, veprimtarina është veç shablon. Po. Afrimi ka qenë fantastik. Pa jo në tradhtin nuk mundesh me konsideru gjithmonë tradhtia bara me një tradhti. Tradhtia se cilja ka peshën e vetë. Edhe mendoj që në basë raportit qëfarë ti e ki me shoqen tane, ka njerë është edhe mirë më së më tregu se je ma rahat edhe ma shnosh. Okay. Adhen, jo gjithmonë... Qështë po mëna, ma shnosh nga mendja? Po, po, po dhe nga mendja. Oh, ok, mirë. A janë të bajatëshëm meshkujt kur flasim për femra si nuk i kanë? Shumë. Nuk e di që akoma, nuk e di që akoma të bajatëshme. Nga kanga anti-reklama, është qështë? Po. A është dashnia për qyqana? Kjo është për një me tem, po gjetë me mysafirin e radhës, kena me diskutu këtë sen. Për shumë, kërë qyqan, dikush një farë feleran t'i vëgël, a din me dashurua një? Paj, nështë akoma pak rast e njetë, mësë që është qyqan, nuk i jepët mundësia ma shpesh, po dhe qyqani e gjoni qyqaj, ka din. A jenë kredi? Jo, kur s'ka marë? Kur një? Dheri sot, jo. Parët e mija kam qef mi hangër vetë. Qush i kam që ato që i kam. Mos mi da me... Jo, nuk kam qef mi që në bankë edhe tani me pas punë me ta. Okej, kjo është pëdin nga cila kangë. Pina viski me Coca-Cola. Po. Qire, garant në edicionet arshme kam me pas duar të rokitje ma shumë, po jonë të pregadit po gjetë për protesta, nuk i di ka jo njësë nëjse s'ko lidi. A e këthen filxanin ma sipin kafe? Jo, nuk e këthej, edhe pse e di që e kom një kongë që ashtu, më ka shua vënje që a ili. Po, a vënja po shkru në tekst alo a i shkupita? Jo, kjo është kongë ma e vjetër, po vazhdo me shkru, po është kongë ma e vjetër. Se në kujtot një periull të në konë autori teksteve ka qenë avni që a ili, avni që a ili. Ilir Berani, avni që a ili, avni. Konë e fundit kam bashkunu shumë e Ilir Beranin edhe jam shumë e knasjnë, kështu e kam gjithë vetën shumë me ato kështu që dalim prap të filxani, nuk e këthej filxanin se nuk besoj. Jo që nuk besoj që se gëziston magjia ose ase, po nuk du mu bëk shtu njëri me supersticion edhe mu këthin shpinë se ma prin rrugën maca e ziza. Më mbyp ma e të kresa dhe në qëto sene. Për shambull, e, kur jemi të bestytnit, me para, ki bestytni, për shambull, parët cilat godit është për dasëm, ato e në pare halal, po thojmë, apedin, blen kërë me to, ju që në familjes, blenë, plac, etjera, etjera. Jo me të një dasë, mësë mështë këtë që guptohëm. Po, jo, të mënë punë. Edhe, të nëzonë parët e bakshishit që vinë si mejrë, alkoholi, a do këndiqysh, kjo është si puna e këtyne që dojnë kumorin, a dhe në kur fitojnë shumë kumor, zakon e shkojnë mi shpenzu. I qarosin. Jo, jo, shkojnë mi shpenzu parët në diska që digjet, ose në naftë, në benzin, ose në rrëma. Po, guptohëm, kështë fitume prej... Jo, nuk ka ndarje, për mu jenë parët, jenë pare, njëjtë. Nda që thuj ashtu, nda që thuj kështu. Njëjtë po, kisha me thonë kështu. Ka njëri njëjtë i sen paguat ma ndryshe. Apo këpëtanë, për shemëll, Coca-Cola s'kushton gjithë, njëjtë. Sikur me pi te kula i felit, sikur me pi në grandë, ose... Te shidoja në fshatë. Kështu që ka njerë thjesht diku i duke që nëse pagun ma shumë, nështa i duke të dhe qefi ma i madhë. Kisha me thonë. Po, okej. Së po di që si që ka me ilustru. Po, po, fiksus. Kune bakshishit veç, ndoshta i njeri veç e njën kështu vetën pak ma të gzumë dhe donë thjesht me të qaros me diqka që njën vetën pak ma të disponuar. Po, edhe puna urimeve. Po, menaj... Po, se në fund fundit urimet nuk i ki jo obligim. Po. Ti mund është me shkullu me kru me repertorin tonë që e ki. Gjo që dhe shpesh bëhat që ashtu, duan para prakisht, mirë është vesh, edhe nuk ka problem. A e prishin urimet atë plan programin e dasmës? Kjo pun bëhat me marveshë, nuk lejoj, dhe më thonë, nëse e shoqe njerë që kanë qasi tendence, me ju ndigjunë në stop emni, për shumë dikuje, se me njerë adin e ndali që aty nuk du me bëhat qatë që me u bëhat, qatë që ma dhe mu përmenë në stop një njeri. Ndo këtë diqka punë e kodë, se në fundit që e fest është e qiftit ri, edhe përmendimin tem ma shumë e prish se që e ndryq. Ose është kulmi atmosferës, të nëzomorani më dhe i dëmvejt. Ose kulmi atmosferët, po, okej, është atër. Edhe të ahlelelele komplet, edhe të vjen një... Njerëzit veç e në knaqë, në kryu ato ceremonit e randit që e në konë krejt, është krejt ndryshë, është për shamëllë vend e pa vend me lypës që pëthu të qërri lazin, të hi qifti ri më rana, si shkone. A ka një moment, a ka pas një kërkes t'il që ditë shme, a ka një që t'kujtohet që është ma fani pak? Po, unë e te e kem shok Hamitin, kështu që përmeni Lalunën.
një gru, domthon, te cila pata këndu para 3-4 viteve. Edhe në atë kohë e kam pasur një incizim që kam pas shpërndar shumë në YouTube, tuknun e Laluna, edhe tuknun e kam përmend në mikrofon. E tash kur shkova atë ndarse, më pikë kënej këngën e Lalunës. Edhe, edhe më nuk më pikën mend, atë cila këngë është ajo. Deri atë thash mos po mendon për çat këngë që u shpërndoa në YouTube edhe e kam përmend atë çat emën. Edhe çaq shumë u kanë këmb gulse sa që më dash më thon. Erdhëm lutje edhe burri vet pas Zotin thuj se I ka hin kry veç se më thon çashtu. Okay, tash okay. S'pi aprishi. Edhe çefi lan kanga edhe Po çe dhe ajo ke knosne me çato dhe. Super. A je dakord nëse e thrasim mysafirin e radhës në bashkangjitet, ha, a bon? Shkojmë me prezentimin për mysafirin ton të radhës. Prezentimi është kështu, një dashnor i madh, avanturier i madh, apo shkrimtar I madh. Kjo është çështja. Tem, cilën do ta zbërthejmë pas pak me Albatros Region. Keni mu marë prezentimin buf. Valaj, është diçka që e menoj. Ka shumë pytje për ty Albatros edhe prej qytetarve, ashtu si edhe për Teutën, po njona prej ty në është, po I mungon Prizrenit. Hmm. Po edhe Prizreni me mungon mua, po... Që thonë, njeri du të me bo një, du të me marrë një vendim në jetë. Asha, do të rrinë me një vend ku do të knaqësh me bukurit natyrore, me monumentet kulturore historike. Pa, edhe me ushqimin. Edhe me ushqimin e bukur. Apo së synon të bashkë diçka ma tepër. A shkon Prizren të utë? Po menoj... Po. Ushqimi për mu maj mirë është në Preval, edhe në Reçan, se sa në qytet, diqysh në qytet ndokët ma turistik. Po mirë, janë ato vendet ku shkojnë vizitor, turistët, ata vendet se ti frekventojnë disa vende tjera. Po ne më dhëndër I atje, I thunë e tuna mi të në Nëse se kemë sude I tash. ma shumë, vlerësosh në Shqipëni, në Kosovë, Albatros. Tash, kështu është situata. Unë kam lexuar njëjtë sin prishin Shqipëri, sin Kosovë. Madje mund të them që kohëve të fundit, vitin e fundit, Kosovë ka një shpërthim. Por, është një dallim kualitativ në mes Tiranës dhe Prishtinës. Në çfarë aspekti? Prishtinë njerëzit të njohin edhe para karrierës si shkrimtar. Të marrin mend kur ke dalë me ble bok, kur I ke fshit qyrrat. I dalë me papuçe. Kur e dalë me papuçe. Për shkak, përderisa atje njerëzit njohin vetëm si artist si shkrimtar. Atje unë nuk duhet me bind as ken, më përpjek me ambush me anën që unë të di të shkruaj. Ndërsa këtu për shkak ty, çim njerëz që janë 15 vjet, unë duhet me ta mbush me anën që di më shkruaj. Pa. Ka I dallim. Ja, ja, unë edhe, jo mu, unë jo, nuk jesh shembull I dur, apo ti. Tash nuk mund të jesh profet në nuk mund të jesh profet në vendin tënd, për shkak këtu njerëzit të shohin edhe si artist, po të shohin edhe si albatros, edhe si komshi, edhe si shok, edhe si si një lloj vagabondi I vogël, varësisht se si e ka perspektivën se cilit vetëm. Përderisa atje njerëzit njohin vetëm si shkrimtar, si artist, edhe kjo vlerën prej marketit më thjeshtë deri te qofta të presidenti I Republikës, është njëjtë, do nuk ndryshon. Okay. Po kjo nuk është vetëm fati im, unë mendoj që është fati I shumë artistëve, po unë jam pak tip fanatik këtë pikë, pavarësisht se respektit që ma bojnë diku tjetër, për shembull mua askund policë nuk më dënojnë përveç në Prizren. Kjo është, asë një vend nuk më dënojnë përveç në Prizren, gjithmonë veç nëse ke bën ai gabim të madh. Për drejtësi në Prizren për gabimin më të vogël më shkon në gjobën 35 herë më të parën, kështu. 35 euro gjysmë taksë. Por unë nuk heki dorë prej dashunisë që kam për vendin tim, për qytetin e lindjes, po nuk heki dorë për Prishtinën, sepse mua si shkrimtar më ka kriju Prishtina, nuk më ka kriju as Prizreni, ka kriju Prishtina. Unë jam Prishtinë për më tepër se 20 vjet. Tash edhe jam kriju këtu, edhe pavarësisht çfarë respekti mbahet në Tiranë apo diku tjetër, unë nuk heki dorë për Prishtinës. Albatros, me ty kemi me folë pak edhe për dashurin, se dyqysh... Tem pa mal pa fund, është. Po, mal pa fund, po dyqysh e ki edhe një farë, qysh me thonë, po cilëso është si një farë eksperti I vogli I dashurisë. Dr. Love, po, Dr. Love. Dr. Love, si do mos në Shqipni, po para se me folë me ty, a jemi dakord që me ndëgju të utën një kang e cila ka të bëj me gjitha ta me dashnin, po. A, falënderit. Si shumica e kongëve. Po, bashkë. Teuta Selimi. Mm.
Do të shkrihem të venitem si kandili kur s'ka vaj val të pluhur do të bëhem të më shkem Derisa Teuta ka dal dale, vjen në vendin e vet. Albatros, kur jem të dashnia, në kohë krizash, a ka njeri kohë për dashni? Më dhe se në kohë krizash... Transicionesh, krizash? Në kohë krizash, është pikrish dashuria që i mban njerëzit edhe jam bush manën që ja vlenë. Është ajo periuda kër njerëzit afrohen me njëri tjetërin, është ligji natyres, pas taj kur qlirohen pak, futët interesi, futën elementet tjera. Po, kjo situata ju në cilë ndodhemi, qka është? Tash, nuk me ndoj se kvalifikohet në atë pikën e krizave ku njeri ju rëzikohet. Po, me ndoj, krizat, sigurisht e dinti, nuk ka vetëm, nuk pe konsideraj krizën vetëm kriz lufte, po kriz edhe kriz morali, edhe kriz... Adin, gjdo gjajo në një limit caktu momentalisht. Ajo që ka unë ndjej me të madhe, është se ne jemi me një kriz të madhe të mosbesimit. Kjo është thelbi, burimi i gjithave. Jemi skeptik për te i dozës normale. Nuk besojmë në asgjë, nuk besojmë në askë, edhe kjo si rjedhojt vjene në situatë kërë fillojmë të dyshojmë dhe të vetja jonë. Në një klim tilt madhe të mosbesimit, shfaqen dy fenomene. Shfaqet fenomene ideologjive ekstreme, ku njerëzit kërkojnë shpëtim diçka përtej, ideale, ose shumë më riskante, edhe shfaqet fenomeni kur njerëzit mbyllen vetë vetë. Kur njerëzit mbyllen vetë vetë, nuk ka shumë hapsin për dashninë. Edhe kjo është arsyeja pëse unë konsideroj që ne jemi bo njerëz pak të ftoft, edhe njëtën ku agresiv dhe të egrë. Këtë agresivitet, këtë egrësi e vrejnë kudo, e vrejnë dhe në market, e vrejnë dhe në treg, e vrejnë dhe në rrugë, e vrejnë dhe në lokale, njërëzit e kanë një diska për mrena,
që i marrë të në kohën një gjendje stresi, një gjendje... Sidomos tash që janë të mbledhë kupona fiskale dhe kur nuk po ja japin, është reagimi të mërshëm. Një anë apja. Kështu, a ma mirë njërë si shkrimtar, apo pëthojmë thojza si një dashnor, ekspert, i dashurist. Vazhdimisht po i referohem asaj që a kemi mujtë me pa në Shqipëri, sepse unë të një personalisht shumë mirë dhe të një sa i bardhë je, etjera, po ke për asysh masat e gjera populore dojnë me ditë. Kjo e para punës, thënë unë nuk i fusë durë në zjarë për aske dhe më spaku për vedrën tim. Pa, okej. Nuk besojnë konceptet bardha po e zezë. Kur je artist, kur je njëri publik, nami ndoherë është shkon shumë për para personit. Edhe ne duhet më pajtu ma atë realitet. Unë nuk përpicim asë këndë me bindë se kjo është kështu, apo është ashtu, sepse mendoj sepse njerëzit kanë të drejt një ideje të vetë. Por me vetë faktin që je artist, je ma i ndjeshëm, si natyrë je ma i ndjeshëm, je ma i hapur, je ma njëtën kohë dhe për lotësh edhe ma letë. I merë gjanat ma afer edhe shpërthen ma tepër, nervozohesh ma shumë, zhgënjesh në njerëzit që i donë ma shumë ti. Edhe nëse nuk e ki këtë fortun, këtë uragan më në vetës, ti nuk mund t'ja shartes. Kështu që t'i thush dikuj, kjo është ma mirë kështu, kjo është ma mirë kështu, rranë, këto shkojnë bashkë. Këto shkojnë bashkë. Paket aranjman. Kjo është paket aranjman dhe nuk mund t'jetë ndryshe. Është një problem shumë i malë. Njerëzit e marrin artistin, po si dhe mos shkrimtarin, thush ajo është robot, edhe kjo njeri t'ash i prodhon vargjet, i nxerë ashtu kallëp. Ato vinë për një botë të mrenshme, e bota shpirtnore të njëjtën, edhe Einsteini e ka thonë, është një fush e pa eksplorushme, e pa njohur, po aty i linë frymëzimi. Tash nëse mundosh, ato mja lidhë kryt me muhabetet e llafëve të përditshme, ti e zhvesh pi thelbit, e zhvesh pi esencës. Tash kur shkrimtari i shkruan për dashninë, ajo është ndjenjë pastër, është puro, nuk ka të bëjë tash me barazu më njëherë me që dhëmë shkakun me pasojen. Në mendjen e analizës përgjithshme në merëm me pasojen. Pasoja është në lafet e poshtë përpjet. Një pytje matematikore. Sa dashnore duhet mi pasë për me shkru njeri një roman? Një liber 200 faqe, për shambull. Unë e më të mendu me shkru një poezi haiku japoneze, veç me 4 reshta. Kur ke shumë dashnore, nuk ke shumë shko me shkru. Apo, okej. Për posë nësë është ideja mja lezu të këtuk në i poezi. Po. Ajo që ka nëzit njeri unë me shkru, është imaginata, është fantazia. A mundet për shambull Dem Balzeri janë me qeni shkrimtari me? Po ndështë allë mullet. Po menoj. Po në thelbë është fantazia. Fantazia është... Fantazia e lidhet edhe me mollën e parëqme. Lidhen dojerë edhe me mollën e këshisë. Me disa fenomene që janë jashtë ati realiteti që ti e ke. Kur diçka zbërthejet është konkrete, që keme thonë, ti e bo ma të punë dhe u kry, në qëndrum dhe i sabah mori funda e punë, po kur fantazon se si mund tjetë ajo natë, kur fantazon se që mund të bë një bashkë, kur fantazon të ajo është malë pa fundë, realitetin do erë shumë ma i thjeshtë se që e përshkru në fantazi, por përvoja jo gjdo herë përkthejet në vepër artistike. Ma tepër është ndjesia, është ajo që ka ke mranda, ajo bota që ti dëshërën, si dëshërën ajo tjetë, është shumë ma ideale se sa realitetin. Dhe që në Shqipni po përzigjesh ma shumë për lajmë, ta dish, këto po bosh ma i meqëm. Në Shqipni po ju jebë diçka hop, lajmë, Albatros, Rexhaj, shkrimtari, tha, kështu, a këtu, jeni farë neutraliteti, ko me të kalëzu qef kur ta krymë. Po, kështu, është një shikuese e cilat përshëndet edhe ne ju nga përshëndet që të kemi thirë. Miro të përgjegja shumë, po ti së mgove. Jo të mgu komplet, a do në me ta përsërit? Unë e kam atë afsine, nejse. Po, unë e kam lexuar për thotë zonjën Zë dhe kisha dashur shumë e dita orë zonja Zë personajit rriluar, apo ai liber ka lidhje me jetën e shkrimtarit. Po, shkrimtari tër jetën e vetë e shkru një liber të vetën, pavarësirë se si e qunë në ndërkohë dhe qëfar personajët të reja kryonë, po në realitet është një liber i vetën. Edhe rëndom, kjo është një dimenzion, një realitet cili na e kryonë enkas për kënaqësinë e shpirtit vetë në radhë parë. Frimzimet nuk vinë për hanës, buf. Po, natyrisht. Ashtë nuk vinë, është rrana e që thuët buzë ljumit, lullet, zojës si cërojnë, duhet me të regu me cilin këtë qenë aty, shka që është tek, parë shka ma te për aty. Afer ljumit vetë skara e mirë botë, kur gjatë jetë? Por, kur gjatë jetë? Por në... Po edhe skara të vinë në fosë shosmi të mirë.
Po, po, seriozisht, a? Do të më posë që është i mirë. Era së gjukut, a dimë? Albatros, ka shumë pytje për ty edhe njona për Teutën. Teutë është një 18 herë për seritun pytja, a mund është me në ardhë me këndu në Kumanov në një mbramje të maturës. A shkon Kumanov në herë? Po. Po? Po, po, që shkjo shkaj, ku do që ka shqiptar shkaj. Okej, okay, mas emisionit të flasim. Po, Albatros, qështja dhuratave, a bon dhurata, a mer dhurata? Për para kam bërë shumë, kove të fundit jo. Gjithë, më duket, kam fillu me kryu një ndjesi, refuzimi në idejnë që duhet me bërë diçka që e presin për teje, ose që të gjithë e bajnë. Dhe më mendoj që shumë përshëto dhe ma shpifin këtë festa si 8 marsi, 14 shkurti, do dhe mund. Po mendoj që është kryu ideja një lojë rituali. Po. E bëhet sepse duhet me bëhet. Po ritualet shpesh janë shfryrje, disi, adin nuk... Dhe unë mendoj se dhurata ma e mirë është diçka që ti realisht e menon, ndo e erdhe nëse a thu të vërtetën e hidhur dykuj, është dhurat ma e mirë se sa me ble diçka. Po, po, ajo kuptohet ma vonë, kështu që një lule ndoshta shijohet në atë moment pak ma shumë se sa... Qëllit, është një lula, një qenë, ajo faktikisht është numër, është statistik. Një iPhone, një përshe... Po, edhe ajo është statistik. Po. Sepse ti çfarë do të bën, tash ti mund t'ia blesh edhe një Ferrari të bukur, po supozoj të dashurën, po nëse e kthyr shtram t'ia dhon Ferrarin, ai ka më ta marrë më nën të shikimin po, shtram. Po, garan. Dhon Ferrari vjen ujë më një herë. E për të thënë se ndonjëherë edhe vërteta hidhur është dhurat më e mirë se sa kjo ideja që kemi krijuar se njëri tjetrin duhet me majt me zona materiale, zona fizike. Ne kemi nevoja shpirtënore më tepër. Për shembull, unë për momentin e kam këto probleme vetveten tamë se rrethi im pak a shumë se kupton këtë punë. Nuk kam fjallin vetëm për rrethin e ngushtë, po dhe për rrethin e gjanë, komplet, vjen e një pik njetë kërë kuptonë që ki nevoja shpirtnore, nuk ki vetëm nevoja fizike, materiale, po ki thjesht nevoja shpirtnore, dëshonë më një që i përmbushun. Edhe kjo përmbushja është diçka shumë specifike, që nëse ullësh dhe aspigon dikuj, kërë kush s'kuptonë që ka e të thonë, sepse askush nuk ka në likurën tonë, askush nuk e shë botën ashtu qështjeshe, ashtu qështjendjen, edhe tash lind ky problemi me sistemin, me bla bla, kret, që dikush manifestohet me politik, që dikush manifestohet me art, që dikush manifestohet me bojkot. Por momentin unë jam në fazën e bojkotit. Po çka po bojkoton? Po thjesht ku gjë i thjesht, absolutisht gjithçka bojkotoj. Me po jam kështu shumë i sinqer, shumë i hapur. A mos ki në problema të fletën e bardhë? Jo, nuk ka probleme fletën e bardhë, po ideja është që një uft çka shkruaj në fletën e bardhë, jo domosdoshmërisht është mendimi më korrekt. Kështu që ti zgjedh me bojkotu. Po e them edhe një herë që është shumë më komplikuar se sa më e përmbledh me një fjali dy, dhe absolutisht nuk përmbledhet në atë pyetjen idiote çka tregon çka problemi ki, po me di çka problemi ka mos ulem me formën e tyre. Shumë të u çuçi me dhurata, çka ka pas për 8 mars? Po mendoj, nuk besoj që ka një femër në botë e cila thot nuk më pëlqejnë dhuratat. Unë e pra jam që jam. E parë. E parë. Mos je farë bojkoti edhe ti. Po më do këtë honë këkla në fazën e bojkotit se. Po. Nuk e di pse për mu festat, nështa, pse gjithmonë jam dikon të dhëtu edhe të këndu bashkë për festa, mu ka bëhë kështë ama një ditë pune, edhe nuk e përjetoj absolutisht si fest. Mandej po më do këtë që njerëzit mirë tha, se për një me u bo një farë ideologjie që unë i një për shambull njerë që në fakt shumë pak e dojnë njën i tjetërin, edhe sa shumë komente i bojnë njën i tjetërin në Facebook, gjoja se ka një farijet e të lumëtën, të mendu që... Edhe unë e më shumë kunder në taj, shvaqës nanave në publik për njerë, pra. Bojnë të otër, a vë guptonë pa nevojër. Ma mërmendje që një fjallë e mirë për mu kishë mjaftu edhe mjafton, asë njëherë nuk i më rol na burrit e më së më bo nërvëz, pëse së më ka ardh me një lule, absolutisht. Bile me bo më mërë me lule, i thamë që a ki që a u bo. Nëse i kërë me kërë dikun, nëjësa që të regoj. Kalëzo drejt ku ke. Kalëzo drejt ku ke, se diqka që ndonë gjithë më sësorë. Qa më kalë ti ke bërë, shpreu, rëfeu. Albatros, një intervist me cilën jemi munu me bo diqka, edhe ti na përgjigjesh fare shkurt, kështu kanë... prap me Shqipni, se për t'idhën të në kohën me Shqipni. Ok, jepi. Shkrimtari mirë është shkryës i mirë, apo rëfyës i mirë? Rëfyës i mirë. Shkrimtari mirë është përjetues, apo fantazues? Të dyja bashkë.
shkrimtari mirë, roman bestseller apo Nobel? Po, në rëndom shkojnë të dyja edhe këto. Nuk mund është përpos nëse jeton me një vend Afrika apo dikun larg ku s'ke, po nëse jeton ato komunitetet ku ka lexues shkojnë bashkë. Shkrimtari mirë që është përkthyer apo që është ndaluar? Jo se cili e ka fatin me jetu në diktaturë dhe me shku në burg. Shkrimtari mirë shkruan ende me dorë apo përdor teknologjinë? Është shumë relative. Është shumë relative kjo. Unë jam në fazën ku shkruaj me dorë, po për arsye se kum kriju refuzim ndaj kompjuterit. Edhe aty e bojkot, a? Po bojkot. Okej. Okay. Shkrimtari mirë i vin muzat apo i thret muzat vet? I kërkon. I kërkon. Shkrimtari mirë komenton apo mbron vetveten? Asnjëherë mos jetë. Asnjëherë. Sa është ai mekanizmi natyrshëm i mbrojtjes? Ja, po nuk vepra nuk hiç ka me komentu, sepse ajo flot vetë, po tash e dyta më mbrojt pikujt që më mbrojt. Hajde flasim diçka tjetër lidhur me ty, po mendoj përveç kësaj. Ai ke shumë lehtë këtu, unë thotë. Po, po duhet të pyet kështu. E ke a mundem një fotomontazh që ka lidhje me realitetin, me pa Albatrosin veç pak, blerim nëse je ndrrim. Qa ke marru më hëndë? Ja, qëre. Këtu ka diçka të vërtet, ti e për një me posedues apo bartës. Kam qenë, kur jam qenë në Siri... A më kjo me shiritin e zia, ka diçka të vërtet, apo? Siri, këmë ushtru do në arte marciale, bashkë të i zia së këmë rri, po... Okej. Okay. Deri ku kemë? Deri të i kafqë. Deri të i kafqë, do më thonë njëtë pas kam e. Po pas të jo lufta, jo sani. U desh me kontribuë, e shkuda. Nej, se mirë. Je edhe kryetar i Federatës Bagmintonit Kosovës. A është e vërtet kjo? Ba, kjo është njona për gjonave cilën kam dash shumë me bo, por nuk kemi arrit me gjithë shumë me promovu. Badmintoni është sport shumë i bukur. Di, kemi lujt njerë nga kemi lujt njerë, është me flutër, kështu njerëzit mendojnë që është sport i letë, po shumë është sport olimpik, luhet në lojra olimpike, është burimi prej kujt ka linë tenisi e këtë gjëra, po shumë i vështirë, kërkon shumë përgatitje fizike. Po këtu si me lut me pendel, a dina një far. Po ajo pendel shkon deri në ka është regjistruar që ka shku deri afër 300 km në orë. Çfarë jo? Me goditje të normal ato janë pendel, jo këto pendat që i blejmë në 50 cent në euro, po. Edhe reketi, unë kam blerë reketin afër 200 euro, domthonë reketin nuk është olimpik, olimpiku kushton edhe shumë më shtrenjtë. O shumë sport i bukur, por nuk. Edhe ça nuk arriti federata me u Jo, do të më pas minimumi 5 ekipe, ato ekipe do të më luaj, do të më bën një sistem garave. Tu sistem këtu ka paragjykime, jo sport i femrave, jo sport i gejave, jo ça di, këto budalliqe, thonë thotë sa. Ça ka lidhje po mendoj. Po tash thonë te ne ma te për gjërat njerëzit vujnë nga imazhizmi më të madh si dukëm, ça mendojnë me lut rugby atë. Qa me ndonë rrethi, qa me ndojnë ata, ta shumë, të kujtojtë një kohë mos vesh kur gjotë kuqë që... Po, se zbanë. Se zbanë. Ta shkanë linë dhe treja. Po, është njëna nga gjërat e bukra që kam qepë me i bërë, shumë. Në atyre, na adhem po ecim, po flasim, edhe unë e po ja fusë kraun, ashtu... Po ecim si dy dosta, edhe këtu ma thuj dore, ne i... Thash, qa ki mëre? Këtu në mësirë, thash, qa u borë, ku apërë? Po thash, bon, thak, tu me të pa. Edhe atje? Atje. Po thash, okej. Okay. Në asa ta nuk janë atë që me ndih hapur sa... Ja, jo, nuk janë, edhe pse kushtetuta... Edhe ta ka shumë para gjykime. Kushtetuta fletë vetë. Bile njëherë, bashkë se po ju ndërhyjtë ashtë në temë, thash e thamë të ma banalën Zvicër i kom një. Po? Njëherë me një restorant Migrosit, u pa ta ullë në restorant me pi një kafe, edhe ofër me je, ishin kanë tri plaka. Nuk e di çfarë raporti kanë pasë ndërmjet veti, por ishin bashkë dhe pa isha gjatë bisedës që pas kanë vite që nifën. S'kanë lonë sa në zezë pa thonë për rejat veta. Jo. Tonë kënë thë ishin nuk pilojnë jargonat, nuk pilojnë jastokat, po njona ishkon pak me e meqme, adën. Tha po nuk ilojnë moj jargonat, thë se i blejnë tri. Pa, a dhe, kur ti bëndo vjetë mos, s'ko nuk, jo, thë i ka e tjetëra, nuk bëndo të me qitë dritare ma i rosë, që reja ti në kështu, që reja këtu, a bëson, më kishë fëtof kafe e shabit, që që më kanë arktu të në kohën, thash që, menon shqiptari që veç na, bëjmë kësi para gjykime, po, për një me jënë qaqë shumë njerëz me para gjykime dhe jashtë e kudo qoftë, së do mos në përvendet vogla,
kuptohet në vend sikur që është Zyrije ose qytetet mëdha, është këtë më ndryshe, po nëse jeton në një vend që është më i vogël, gjithmonë ka thashë them. Albatros nëse dikush të bën be, për shembull, pasha bukën, a din ta kryj filan punën, çu është çasja jote? Un kam jetush, kam shëtit shumë për lindjen e mesme, edhe atje kam su një shprehi jo të mirë, është kur shpem kur arapt, për gjithësi të thojnë, inshallah, është fshidur për morezi. Do më thonë, nuk... Ajo, si kuptim, ajo është fjale mirë, do më në varë zoti, po në atë kontekstin e jargonit për ditëshëm, dhe me që... Inshallah, dhe me këndorë zotit kjo punë. Zdijet, varet prej neve që jemi detekshëm. Mësë merë fort me këtë qashtet, do më në, kërë të kisha thonë kryet, apo dishka tash. Unë mendoj se një njëri kur jep shumë zarë, s'po ditash. Menoj se kemi kalu atë fazën, tash pasha ty, pasha më, pasha. Tja bën be? Jo, nuk bëj be. Të ut? Jo, aso nuk bëj be. Nëse të bën be, dikush në qëtë nivel... O, du tjetë shumë situatë ekstreme. Pasha bukën. Pasha bukën të kry, dyqysh? Tash buka 30 centa, din. Jo, njerës dhe mund që një adhe që shoshnuna me ta dhe familja em nuk janë asi tipa që bëjnë be. Edhe në vetë jo më rritë dhe mund me qatë fry, me qatë edukat për mësë me bo be në kërkan. Edhe nëse është që ashtu. A e shojmë qytetarë që a kanë thanë? Ok. Hajde. Në ditë të sotit, ta bendësh dikë për diçka nuk është edhe aqe lepë. Për këtë arsye, shumica shqiptarëve, kur duan që dikush të bësoj, bën be në diçka. Ne sot kemi ardhur në qytetin e Podujevës, pasi kemi dëgjuar që qytetarët këtu, ndër tjerash, e përdorin shumë edhe shprehjen pasha bukën. Sepse u ka mbetur atyre kjo shprehje, e ndjekje materialin e vazhdem. Beje? Pasha bukën. Pasha bukën. Pasha kuronin e lapjanve. Pasha kuronin, pasha bukën, këtu me të vërtetjen obligative të pjestart e besimit islam, fesë muslimonë. Mirë po, ma mirë është të thëmë pasha besën e shqiptarit, apo pasha gjokën e shqiptarit, pasha plombë geografike të integritetit territorial të popullet shqiptarë, ku flitet gjua shqipe, ku sëndon ligje Shqipë, ku i thujnë bukës bukë dhe ujit ujë, se sa bëjmë be opo të betohemi për pjesë regionale të këti planetit cilat as pak si jemi të ndërlidhur me to. Pasha bukën, mo bashkë mua, mo. Ajo besani, veç ajo thjesht ajo besani. Kujna, besej se sërë ma i vlepshëm se bukë, kam i to kësë ka. Qysh nuk e besej, plecish të besej. Pasha bukën, dhije që i bëjmë atë modë dhe s'ka. Pse? Êshtë për i perenije, se këmë kryu une, po Allahi. A këmë shpër mirë? Bravo. Dikush të pasha familje, dikush pasha thëmin të liparranë atë, mojnë. Qëka me ndonë për këto bejat? Kjo është normale. E kur të thot dikush pasha bukën, për shambon? A i besaj? Po, i besaj. Pse? Se buka është punë madhe. Pse qytetarët e Podujevës bojnë be pasha bukën kur donë që dikush me jo besu? Pasha bukën? Po, është buka një... Buka është që e kanë gjithë bukën, po kuroni është i lapjanve. Kuroni në bojnë masforti. A besani mbe, kur thë dikush pasha bukën, a i besan? Po jo, vëlla. A besan mbeja? Mbeja jo. E qish bo mbete? Unë a? Pasha kuroni në lapjanve. Edhe atë besoj një është? Po, qysh, ja, si të bëjsh pasha kuroni, në njëherë gjithë besoj. Po, është shumë e vërtet se kuroni është i lapjanve, i kanë shkryur lapjanë vetë. Unë me bëj bëj në asfalt, edhe në kryet kry ministra, qeverisë. Pse që ashtë që janë që të meqëm e dishëm e përna qenë për para. Pasha kryet e kry ministrave. Kur dani dikush me i besu, në qka bani vej? Po, ma shumë kuroni në bëjnë atë. Pse? E besoj, ma shumë lapjanë të besoj. E pasha bukën a keni ni? Po, e kina ni edhe shpreje që përdojrë e shpeshte na. A ne a i besani, për shambull, kërë të dikosh pasha bukën? Shumë i besoj, ma shumë se tira bëjë, për shambull. Qështë bëmë bete?
Pasha zoti. Pasha kënd. Pasha besën. Ganjeshtë, ganjeshtë. Nuk i beson, ganjeshtë. Kur dikush bën beja, i beson? Jo, heq. Se? Se jo. Po hu besa gjithkohë, s'ka më besa. Besa mirë më bukush. Beja bëja ki që me vërtetua që atë fjallë. E në qka bën beja? Ha? Në vullja veç. Veç. Prej që dalë vullja, besimi është i plurë. Pasha zoti e vërtet është. Po të pasha zotin kur të bojmë beja i besoj. Edhe pasha bukun po. Qatë keni nevojë që kjo fregan, edhe është me shkollë, edhe me të gjitha. Kur dani dikosh me ju besu, në qka bën e bej? Dijet lakë. Këtë lakë janë pasha koronin e kanë. E pasha buka na, bën e bej? Rallë, ma rallë, pasha koronin. Lapë janë që to kanë fejrë të pasha koronin, kur dani besu. E ka i tjeti. A i besani kur dikush i bënë? Po, kur bënë bëjë pasha koronën, besojnë. Po, për dëdë, po, për dëdë, jo. Kur shosh besimtar, misliman që jashtë. Që kjo kur thëtu në shpesh, nuk i zbesoj. Se? Se ka heri ka dëho, ka shëgarët, se jo kështë për të tërshenë. Bënë, a i garët. E kur i thë dikush pasha bukën, a i besani? Po dhe duhet me i besue se ato ma pak e përdorin lapa, pasha koronën shumica e përdorin. Havo. A e besan? I besan. E buka në afron. Interesant kjo story e pregaditur nga Alketa Godanci, nga qyteti i Podujevës, pasha bukën. Si duket lapis që nga ndjetë kërkërshit. Ja, ndjetë është kërkërsh. Na nuk mundin, une momentalisht s'muj me bobe e pasha bukën, s'ku mongër që 2 muj, m'ka marë mali, për t'kallëzaj drejnë. Albatros, t'kemi pa tu... Spektakli quaj Dancing with the Stars, apo? Ke valzu, a u kry gara, a është tala, apo? Kam këty. Po? Se me këtë, me valzu në kuptan, me këty vale. Okej. Shqip është me kërcy. Val, valtar, valzoj, ka të bëj me valen. Këtëj vale, këtëj dance, bla bla, të kënë egzistu për parë. Qysht ka shku, ka gja një farë? Bukur, mu ma ka ndryshu jetën. Kër shkova në Dancing with the Stars, kam qenë një farë depresion, një farë... Gjenjet angthit, stresit madhe, akumulim. Edhe kam një farforme, kam diku shumë pozitivisht edhe në këtë qlirimin e mendjes. Kum hu pesh shumë, edhe si jam këthypi dancing, ta është këtë e gjithë dit. Po. Gjithë dit. Në shpim, banjo. Këtë muj, defi, dingu në dangja, mënerë. Edhe... Pas të këtë e duho në... Kum kryohet hapsina, këtë e në klube. Shkoj edhe janisi dhe, hoppa! Ska këtu, që e defi këtë? Këtu në Prishtinë. A fe ding defi, ding... A din të ut? Jo, vërës. A din be dikosh? A din ti? Jo, s'di mira. Jo, s'di mira. Oke, përmene defi në krytë. A bon? Që la pa vla? Hajtë bashkë ta shojmë ding defi, ding valzë. Që, Albatros? Po, bilde. Po, kështu grafë kësejnë me këta? Grafë kësejnë me të? A, grafë, më falë, lapo, më falë, gabim, gabim shtypi. Ma e ki dhurat për emisionit. Kur si djetë, a pëtin, janë hatizja me defash në penzion. Kur ka në qështë, do. Po, këto këtimet latine janë shumë të mira për djetë tjesh fit. Ma mirë se fitnessi e këto gjera. Sëpse e monë, edhe banë me qef. Në monë fitness kër shkon kompleksohës, kër ishen njerëz me gjyksa, me moskoj, me tre gjera, me sanët i thuj, kër shkajnë të bëhonë këtu. Tu i quka një 100 kila. Tu i quka i 100 kila. A në kur këtëne ki shumë për qef, edhe se vrejnë hiqi. Në shuze rasimi përshëndet shokë që i këtëjmë, si të mos të të në kjubën. Okej. Janë do djemë, do vajzat mirë që... Su mirë. ...këtëjnë me qef, vanë bota është e jonë. Të u, që shjeti me valzim? Me kërcim. Me kërcim? Unë nuk e di. Jo dhe qaq mirë. A jo, a? Kështët nuk pritaj... Po, ti e ban tjertë me kërcy, po... Me valzu. Kërcy. Shkoj, do më dhonë me qef, shkoj Valzoj, po kështot nuk e këqyri vete, nuk mundona me konë gjithqysh. Me qenë e sakt? Me sakt. Du thjesht në uknash, me kalu një kohët mirë, edhe nuk du kështu me mundu, me thonë u, e bëj që të stelë, ose kësej që shtu mirë, ose që ashtu. A, je dakord që përshikusi tonë të arikëthejme dhe njerë hitin tonë që bo dhe hit i gjithë mbarë shumë i zhvillimeve politike, sociale, që apo dojmë në apo bojmë. Po, po. Thank you.
tu bu, me ritëm jena hipnotizu, se na kur nuk jena vet, edhe ne se kem shumë dert, qka po dojmë, na po bojmë, e qka zdojnë as bojmë, edhe kur vjen shi na knojmë, qka po dojmë, na po bojmë, e qka zdojnë as bojmë, edhe kur vjen shi na knojmë. Shiu tokën e vet, edhe neve bashk me të, se qka shtona posh bjen apet, edhe ne se kem shumë dert, qka podojmë, na povojmë, e qka zdojnë as bojmë, edhe kur vjen shi na knojmë, qka podojmë, na povojmë, e qka zdojnë as bojmë, edhe kur vjen shi na knojmë. Falënderit. Më e bukur në Shqip. Natyrisht. Edhe i ka bo kjo, do vjetë kjo këngë, një 10, a? Ma shumë. Ma shumë se 10. Po, 2003 kjo këngë o lansu në prejnë. Do me thonë, 13 vjetë. Po, 13 vjetë kanë kajnë. Të mira. Po, të mira. Perfekt. Albatros, fare shkurt, femrat më të mira në Prishtina, në Tiranë. Prishtinë. Prishtinë. Ska si diskutim këtë? Me shkujtë, s'pët pësë. Po, edhe të meshkujt, për shumë tash moshtit, dhe posë pak zo, a? Po, dhe, pak më... Jo, ajo... Jo, pe kuptojnë që të më thamë. Natyrisht. E, Albatros, Teuta, shumë falimberit që ishit sonte... Të se pyte këtë për në Shqipër? Po, hajtë për të pësë, a më mirë meshkujt në Prishtinë, anë Tiranë? A në Zvicër. A në Zvicër. Në Prishtinë. Prishtinë. Po. Okej, dakord, po menoj. Shuqur që që shumë falimderit që shqitësonte, falimderit bendit, falimderit shikuzve, shqiemi të hanën, me mysafir të rinjë, të mirë, etjera, etjera, urime dhe përshëndetje. Falimderit shumë. Me këngën koka në Stambole, trupi në Janin, Halla Gjevria i uron djalit të vllaut Mirsadit, regjistrimi në shoqatën e gjyetarve, dhe i qonë porosi, kujdes loqka ime se dreqi e mbush, dhe mos vraj dira tegër në këto kose është haram. Hala të donë shumë Mirsad se ma qonë malin e babës. Me këngën e poqarit ku thehet vazoja, vlau Turgut Hamdi e përshëndit vlaun tjetër Gjergjin dhe vlaun Qiqariton, i cili dje ishte transferuar në Osa Suna. I përshëndit të gjithë dhe thot që së shpejti para verës du të shihemi në vushtri, dhe i thot që kemi more vla, mali më kamar me të pa, po ashtu i përshëndet një pat e vogël, Mesin, Ronaldon, dhe ne i mari të vogël i uron shërim sa më të shpejt, pasi që e theu këmbën, në skim.